Motrushe, alo. Po, mirë, hallush, mirë, mirë. Jo, a jini mirë, qa po bën? Po jo, më jatë, preke kamerën, preke. Jo, poshtë, nalt e ki. Nalt është kamera, nalt. Haj, tash ma kështu shko. Që? Po mos ma kthe, më i ka shpëreti, kthej ka vetja. Ku. Qite, qa të ndolla? Po, qa të qite, mirë, mirë. Mirë, që, mirë, kre. Mirë be më sëm vetë se sot jena po mirë është po. Ngëm, këto në sallon, shefica nuk më ka jep. Po mirë, bre, ngëm, shefica nuk më ka jep leje se e kena llug full. Spic e kena, spic, kanë ardhë grot, 20 veta kanë ardhë se e kishin i kanë gjesh urgjent, diçka që shto si na, qa po di. E po unë s'po moj vi. Po ngëm, a jeni jo krejt, ku jeni shku? Shishe, te Sadbera jeni, a? Po pse moj s'reshëten, a se ma gjën? Hajt, nej, se s'ko lidhje, hajt se bëni zgjidhje dhe ato, mirë bëll është. Ngëm, a i keni shti lok me të mundze? A? Jo, a? E pse po ne jo thash ti ne? Po pa konone, po mos më prit një mu gjithë, shi. Ngëm, merri qato lukme, edhe veç shtini flëkt edhe kthej për kështu se s'ki nevoj ti me bo ma shumë. Po ju de, ju se ke bo të vjetë, mos fol pa lidhje. Po veç qaq, edhe e vesh një fustan diçka të zit thjesht, edhe qaq, ti je super, super. Qa po bën halaziza jo, qa ko me bo? Qa me tan? Po jo be, po qfar me tani, po hek edhe ajo le të vesh ato një fustan, qa ko lidhje? Edhe ajo të 40 ati ka kalu. Qa ko me bo ma shumë? Po, e një me nus janë cilin mu jesh, se pak këgja si për gut. O, aja kë ka të e qitë, po ti be qa ka bo kana gjegje kësisane, veç shpenzime pa lidhje. Të nëntin muj kap qëtë që ato ajtë, po e kom vrejt se ja nisi diçka mu vesh gjanë. Pemi një që gjanë, ku po këcen? E desha që diçka, edhe diqysh një qasi qere, ma ka jep e kom dit që u konë shtatzon, po s'kisha qef me fol, se s'ka marak me fol, ti pe din. E një me, oj sa t'be, ku djo, oj sa t'bere, kape mëre djolin, kape! O ku t'keto të rompol, po runi moj fmin të në ato veta. Valla s'jeni normal heqa, ku, ruj sa t'bere, ruj se tani jetë që të përshkojnë fmija në përvode. E, ngëm, e fmini me api merni, o? Po ju, mo, ja, se pa lidhje, mos i merrni mëre fëmin. Po ju, bese tani ato po pështillen fëmija, kejt nërdur ato po shkujnë. Po e din ka na gjesh trifadis. Ju pat pështill djallin 2000 veta djalli vet, ketu i plas qatë të djalli. Po dhe mos i merrni se diqysh edhe pa lidhje valloj, pa thirr fëmija. Nejse, ju e dini, s'di qa po ju them, se ashtu kështu s'më ngëni, veç hajt, qashtu lofi. Nalt këqyri. Qa be, qa bëj ka me kamerë, po mos ma qëta të gushën, po hajt shko ma larg. Po, shka, nalt qyre? Mirë, mirë, hajt, qa me bo ma e mirë tash si e, mirë bëll. Uni me, së më kalzova, kishin thirë Beqerovit, a, qa ka bo na fija të kojt e ngrota që na si kanë thirë aj ti be diqysh aj Beqiri fort i munim të, po na fija grue mirë është, gjëna, vila ato të kishin thirë fort ka kojt. Një me, Arjeta, ja, sen s'kish pesojna, ja më i kishin thonë, ajde merre qënë të shpia, dita e ditës, bili që ato, po, bili në shpia, pe din me dek shpit vet, po, ja, sen s'kish pesojna. Hajt ju këqyre, au kryte të natë, nal. Mirë, bolti, hajde, veç drejtoj që ato që atë e kom figarën. Atë drejtu, po menoj, kap, merri, drejtoj, mirë, boll. Hajt, hajt, se që shtash edhe ngroht fullësh, që ajo e ka kop figarën. Qa je të bo atë li, që të më firmu, se ju e dini që unë e kitë të salunin, apë e din e menazhe. Hajt, hajt, kaloni mirë, mirë, hallushe, shumë, shumë mirë, po, me të kuqen mos harro me nol, me të kuqen, po, hajt, unë ta noli, hajt.